edhe Kryeministri në detyrë Albin Kurti. Pra, po, po duket që është në disponim. Se çfarë pritet të ndodhë brenda këtij takimi, do ta shohim në ndonjë prononcim pasi që të përfundojë ky takim. Se a do të ketë ndonjë prononcim nga liderët e partive politike. Po, Erolinda, besoj që do të kemë, megjithatë ne ende nuk e dim se sa mund të zgjasë ky takim, por e dim se për çka do të flitet, pra do të flitet për zgjidhjen e bllokimit që është në Kuvendin e Kosovës, teksa të gjitha, në fakt të gjithë liderët e partive politike tashmë Kurti, Krasniqi, Abdixhiku dhe Haradinaj kanë mbërritur në takimin me presidenten, u pritën nga presidentja Vjosa Osmani, tashmë dyert janë mbyllur, diskutimi fillon, propozimet e presidentes fillojnë për të pasur.